Kryedemokrati Sali Berisha në fjalën e tij para qytetarëve theksoi se Shqipëria është vendi me të ardhurat më të ulta në Evropë. Berisha thot se çdo ditë treguesit e Shqipërisë lajmërojnë skamje, varfëri, varfëri dhe skamje. Mëtej Berisha shpreh se ajo që ngritën me mundim në vitet 2007-2013 është rrokullisur. Ai shpreh se kjo është merita e qeverisë së hajnave që po i shkulin nga turpi i këtij kombi dhe vendit çdo pasuri. Mëtej Berisha akuzoi qeveritarët se me anë të kullave të drogës kanë vendosur tiranin e çmimeve. Ato nuk preken, aty nuk blihet, aty është tregu i trafikantëve që blejnë kate të tëra, kurse qytetarët as me dulbi nuk i shojnë dot, ka deklaruar ndër të tjera Berisha.